Mirëmbrëma shikues të nderuar, përnisim edicionin e lajmeve të orës 22 në televizionin publik të Kosovës. Një ngjarje e rëndë i ka ndodhur fermerit Muhamet Berisha nga Prizreni, të cilit i është djegur ferma me 6.000 zogj. Ai kërkon ndihmë në institucioneve komunale dhe qendrore pasi biznesi që kishte nisur ende nuk i kishte një vit. Ai thot se shitin nga pasuria e tij për të investuar në këtë ferm që i kushtoi rreth 30.000 euro. Muhamet Berisha nga lagja Bajram Curri e qytetit të Prizrenit kishte vetëm pak muaj që kishte nisur një biznes familjar duke filluar të rrisë e kultivoj zogj. Mëngjesi i kësaj të shtune ishte fatal për këtë fermer të ri, pasi zjarri i dogji mbi 6.000 pula. Po ka ndodhë në mëngjes, dikush le mëroj të e vëllavi le mëroj, sa pëdej floka sa të ferma sa të pula. E që taj unë është taj kom fillu shpeti, alo një vjetë në koj, ka 6-7 muaj, kom ble pula, kom investu dikun për 23 mjera, kom ble pula. A i gjdo javë thot se nëzirë të rreth 700 zogjë, ndërsa dyshon se zjarë ishte e qëllimshëm. Që 6 muaj ditë, ja kom fillu për shumë zogjë për qëllë. Gjdo javë, kom qëllë dikun 700, 800, gjdo javë, edhe kom të bu për mi shqit, këto të vjetrat mi ndru, mi zavencu me treja dhe me shqit një shka, me mundu me shqit me tua. Po dikush një dorë lik ka arë këtu, e ka që zjarëmin, më kam banë qafë. Synon të që të arrinë numërin e 2000 pulave të provimit, për të përfitua një grand qeveritar dhe pulat i kishte zgjedhur dhe blerë nga racat e njohura në pularit e Kosovës. Sa lëse këna fillu më bëtë kazodet, në mojtë të mëjtë, mi bod 2000 pula, mi fitu një grand prej për qeverisme, sër, po deshti zoti shkoj, kretë shkojnë. Kënë ardhë policia jenë, kënë ardhë zjarë fiksat, ato dhe këna shku në komunë, po në thonë për tonës me ardhë, kusë me kontrolu në dhe shka. Muhameti është në pritje të komisionit për të vlerësuar dëmin e shkaktuar. Organizatat jo qeveritare në vend dhe partit opozitare po kërkojnë nga ekzekutivi hartimin dhe shpalosjen para kuvendit sa më parë të një platforme për dialogun. Me gjitha të në qeveri, thonë se një platforme t'il do të hartohet, por jo së shpejti. Ekzekutivi kosovar nuk pritet që së shpejti të hartoj platformën dialoguese. Madje sipas zyrtarëve qeveritar do të analizohen të gjitha marveshjet e deri tashme me Serbinë. Pa tjetë që do të ketë një platforme strategji për të cilën do të ulime, do të diskutojmë kur t'i vije koha. Kurse për dialogun e kaluar, ne tashmë kemi paralajmëruar që do të ketë një diskutim në kuvend dhe një analizë për marrëveshjet e deri tanishme në kuptimin e zbatueshmërisë së tyre. Si pas kryeziut, jo të gjitha dokumentet që përgaditën nga pala kosovare do të jenë publike. Është rrugës që të trajtohet këtë akim ashtu si kurse është, dhe për në të ardhmen, kur të ketë një dakordim për kapitullin e ri të dialogut, atër do të ketë edhe dokumentet e nevojshmet në të cilat bëhet përgaditja e qeverisë i përket të këti procesi. Për të ta kemi parasysh që disa dokumente mund të jenë publike, do të diskutohen me kuvendin e me përfaqësues të partive opozitare, por disa dokumente për shkak të ndjeshmërisë përmbajtjes së tyre nuk mund të jenë pjesë e diskutimit. Nga opozita megjithatë kërkojnë që një platformë për dialogun të shkojë në kuvend para takimit të parë Kurti Vučić. Nuk duhet të shkoj pa një platforme dhe a i duhet shpejt ta sjell platforme në kuvendin e Kosovës, të debatohet platforma në kuvend dhe të merë dhe ato propozimin që i ka dhe opozita. PDK e LDK nuk kanë folur për qëndrimet e tyre rreth platformës së dialogut, por një platforme e tillë është tepër e nevojshme sipas Institutit Demokratik të Kosovës. Ne si KDI kemi bërë thirrje që qeveria të përgatisë një platformë dhe një strategji për dialogun. Do të ishte mirë pa që të ketë një dokument të shkruar ku artikulohen qartë pozicioni Kosovës në këtë proces, ku ju bëhet një analizë marrëveshjeve tashmë të arritura të dialogut që mbledhin informacionet nga terreni se çfarë ka ndodhur me këto marrëveshje, sa janë zbatuar ato.
Në mes të këti muaj, pritet të mbahet takimi i parë mes liderve kosovare serb në Bruxelles, derisa kryeministri Kurti ka theksuar se ky takim nuk parasheri fillim të dialogut me Serbinë. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj ka thënë se qëndrimi i tyre për dialogun është se Kosova duhet të jetë aty ku është edhe Amerika. Ai gjatë një diskutimi virtual me Kongresin panshqiptar amerikan ka thënë se qeveria Kosovës është ende pa një platformë për këtë proces. Ndër të tjera, Hoxhaj theksoi se PDK-ja e mirë pret një platformë të tillë të qeverisë në kuvendin e Kosovës. Duke folur për dialogun Kosovë-Serbi, unë ritheksova qëndrimin e PDK-s se Kosova duhet të jetë aty ku është Amerika. Fatkeqësisht, qeveria Kosovës, si përgjegjëse për dialogun, sot është pa një platformë që ngërthen më vete parimet, qëllimet, afatet kohore dhe vijat e kuqe të dialogut. PDK pret një platformë të tillë në kuvendin e Kosovës, i vendin e vetëm ku duhet të flitet dhe të merren vendime në lidhje me këtë çështje, ka shkruar ai në një postim në Facebook. E opozita ka kritikuar qeverinë e Kosovës pasi thotë se ka harruar bashkimin kombëtar me Shqipërinë, por nga lëvizja vetëvendosje thonë se kjo mund të realizohet nëse ka vullnet nga të dyja shtetet. Bashkimi kombëtar mes Kosovës dhe Shqipërisë mund të realizohet nëse ka vullnet nga të dyja shtetet. Kështu thonë nga vetëvendosja. Ideja e bashkimit kombëtar është ide e kamoshtshme e popullit Shqiptar që është qoftë Shqipëri, qoftë Kosovë, që cilët pa drejtësisht janë nda. Mirë po, një ide e tillë, neve nuk na pengon që në të ardhmen, eventualisht të realizohet për mes vullnetit të dy qytetarëve në të dy anët e kufirit, sepse ne tashme e kemi një kufi pa drejtësisht vendosur, por nëse të dy qeverit, qoftë ajo e Shqipërisë, qoftë kjo e Kosovës, do të jenë përkushtuara për bashkëpunim në të gjitha sferat e jetës, ne atë kufi vërtet do ta bëjmë fiktiv. Mirë po, opozita thotë se kjo çështje është harruar nga vetë qeveria. Edhe mund të i thëmë edhe qeverisë, por edhe opinionit publik, që ne jemi dy shtetet e pavarura dhe sovrane, dhe ne mund të funksionojmë vetëm në bazë të marrëveshjeve që i kemi të nënshkruara, pra kemi marrëveshje për shfrytëzimin e cilive të përbashkëta, do të thotë në vendet mike, apo në vendet ku ne nuk kemi ambasador, apo nuk na njohin, ne mund të shfrytëzojmë këto cilive të përbashkëta, mirë po kjo pjesë është harruar komplet. Po me gjitha këto që bashkim kombëtar, qoftë mos njohja e plamurit e himnit Kosovës, me gjitha këto vetëvendosja ka bo një populizm, unë mendoj që tash përsëri ka bo si populizm edhe këtë paragrafin që në programin e qeverisja ka kushtuar bashkimit kombëtar. E para pak muajsh në Lezhë, kryeministri Kurti pati deklaruar se duhet ndryshimi kushtetutës së Kosovës për të realizuar ky qëllim, e që për votim duhen edhe votat e komuniteteve jo shumicë. Policia e Kosovës sot ka zhvilluar një aksion të madh me qëras ka arrestuar 20 persona në ndryshimin e kryerjes së veprës penale kontrabandim me emigrant. Aksioni është zhvilluar në Mitrovicën e Jugut dhe në Prizren. 20 persona janë arrestuar nga policia e Kosovës në ndryshimet se kanë kryer veprën penale kontrabandim me emigrant. Ky aksion i policisë është zhvilluar në Mitrovicë të Jugut dhe në Prizren, përdisa në mesin e të arrestuarve janë edhe 6 shtetas të huaj nga vendet e lindjes si Iraku, Siria dhe Palestina. Si pas njoftimit, janë kryer kontrole në 10 lokacioni si shtëpi, hotele dhe objekte për cilëse. Me që rast janë gjetur dhe sekuestruar si prova materiale, 22 telefonat celular, 11 automjetit të ndryshme, 6 fishek të kalibrit 7.65 mm, një grirëse për marihuan, 2 pako rizla, 3 qipa memory stick, kartelat e telefonit, disa sim kartela dhe një sasi e mjeteve monetare. Po ashtu, bëhet e ditur se me vendim të prokurorës së rastit, nga Prokuroria Themelore e Krimeve të Rënda në Mitrovicë, janë dërguar në mbajtje për 48 orë, 11 të dyshuar, ndërsa 9 prej tyre janë liruar në procedurë të rregullt. Ministri i Arsimit Arbriana Gavsi ka mohuar akuzat se në Këshillin Shtetror të Cilësisë janë emëruar persona që kanë lidhje me vetëvendosjen. Në një reagim në Facebook, Gavsi ka thënë se nuk do të toleroj asnjë ndikim politik. Sipas saj, anëtarët e Këshillit Shtetror të Cilësisë janë përzgjedhur në bazë të rekomandimeve të komisionit.
Reagimi i Nagavsit vjen vetëm një ditë pas akuzave që ka bërë Partia Demokratike e Kosovës, e cila akuzoi Qeverin Kurti se në Këshillin e Cilësisë ka emëruar njerëz që kanë lidhje me vetvendosjen. Vazhdojmë edicionin tutje, disa nga viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë ndëruan jetë pa u vënë drejtësia në vend asnjëherë. Madje sipas organizatave që trajtojnë viktimat e dhunës, disa raste nuk arritën as të përfitonin statusin e viktimës së dhunës seksuale. Të paktën 33 viktima të dhunës seksuale në luftën e fundit në Kosovë kanë vdekur pa u vënë asnjëherë drejtësi për ta. Si pas organizatave që trajtojnë viktimat e dhunës seksuale, madje ky numër mund të jetë edhe më i lartë, derisa 520 grade burra ende marrin shërbime psikosociale, si pas drejtoreshës së Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës, Feride Rushiti. Kryesisht është një ajon për më mbrojt, apo për më mbrojt vetën edhe emrin e familjes i ka praqi si rast që kanë bëve vrasje për shqetësime të natyrave tjera, duke mos e përmendur fare, apo duke qeni e mbyllur ajo e kalura e tyre si viktime dhune seksuale. Madje ka edhe viktima që nuk arritën të agëzojnë as pensionin që u takon me statusin e viktimës seksuale. Sa më kujtuat ka qenë një rast ndoshta që nuk kemi arrit me shqyrtuaj, ka qenë fillimi që ka apliku, por nuk kemi pas mundësit shqyrtimit, për ndryshe rastet tjera nuk kemi pas që ka ardhë, një rast, dy, nuk e di shumë e sigurt nuk jam, për arsye se puna jonë është me kode, ne nuk e hapum një aplikacion derisa t'i vje radha me shqyrtu në komision. Shumë nga viktimat e dhunës seksuale kryen edhe vetvrasje. Po si pas njoftimit të grave, informacionit të grave, kemi të dhena që nga viti, që nga basluta dherë me tani kam dekur, kam humbur jetër dëmë gra. Fatkesisht të gra, disa nga këto ende nuk kanë arritur të trajtohen, disa nga këto kanë bërë dhe vetvrasje, përshka stigmes, paragjykime, pashto dhe familjarët e tyre ju detyruar të quajmë ndekje natyrore përshka këtë identifikimi të këtyre grave. Gjatë këtyre 10 viteve të fundit, i kemi 3 raste të vdekjeve, i kemi një të mbjetuar, ta quaj ashtu të statusit të vajzës, me qenë se ne në Kosovë vajzë i themi një femre të pamartuar, mjaft të re, 24 vjeqare, e cila ka vdekë si pasojë dhunimit, por fatkeqësisht me të cilën nuk kemi pas rast të punojmë, me qenë se kemi trajtuar nënën e saj. Shehu thot se vetëm vitin që e lan pas, edhe si pasoje COVID-19, kanë vdekur dy nga viktimat e dhunës seksuale, derisa si pasaj, më të dhimbshme e bën fakti se asnjë nga to nuk arriti të marrë drejtësi për atë që përjetoi. Deri më tash, për njoje të statusit të viktimës së dhunës seksuale, kanë aplikuar 374 persona, ku 264 prej tyre e kanë fituar statusin e 4 raste janë refuzuar. Vazhdojmë tutje me informacionet nga shëndetësia. Asnjë rast i vdekjes nuk është shënuar në 24 orët të fundit, derisa 20 raste kanë rezultuar pozitive. Ndërkohë rreth 80.000 vaksinime kundër COVID-19 janë kryer në gjithë Kosovën që nga koha kur ka nisur procesi i vaksinimit. Vetëm gjatë ditës së sotme në qendrën njëtetori në Prishtinë janë kryer 460 vaksinime, ndërsa në nivel vendi 1300. Menaxheri i kësaj qendre, Niman Bardhi, ka konfirmuar se ka shkuar në 10.000 shifra e qytetarëve që kanë marrë edhe dozën e dytë të vaksinës. Në ditën botërore të mjedisit, presidentja e Kosovës së bashku me ministrin e mjedisit Libun Aliu dhe atë të bujqësis Faton Peci janë zotuar se do të bëjnë edhe më të bukur edhe më të këndshëm ambientin për rrethnesh. Në ditën botërore të mjedisit, 3 institucione në Kosovë kanë nisur kampanjen për ambient më të pastër. Presidentja Vjosa Osmani bashkë me ministrin Libur Naliu dhe Faton Peci kanë njoftuar se për një vit do të mbjellin 1 milion drunj në të gjithë vendin. Gjersa po punojmë vazhdimisht për të siguruar një ringritje të qëndrueshme pas pandemisë, e kemi të qartë se çfarë do që do të ndërmarim, nuk mundemi kurse si ta bëjmë atë, duke anashkaluar mbrojtjen e mjedisit. Përkundrazi, mbrojtja e mjedisit është prioriteti ynë i përbashkët. Prandaj kemi bashkuar forcat për të filluar kampanjen në përmjet së cilës synojmë mbjelljen e 1 milion drujmëve gjatë muajve në vijim. Shpresoj
që nga dita në ditë numri institucioneve bashkëpunuese në këtë pjesë të sotit të rritet, sepse jemi të përkushtuar të mbrojmë mjedisin. Shpëllëzimi në vendin tonë ka arritur nivele shqetësuese e ndotja e ajrit mbetet një ndër problematikat kryesore ndër vite. Prandaj, të angazhohemi së bashku sot në mënyrë që e ardhmja të frymojë lirshëm nesër. E meritojmë të gjithë, pa dallim, që aktivitetet tona sociale e ekonomike t'i zhvillojmë në një mjedis më të shëndosh. Në këtë nismë janë ftuar edhe partnerët vendor dhe ndërkombëtar që të bashkohen në këtë kampanjë për mbrojtjen e mjedisit. Në ditën botërore të mjedisit, edhe në Kosovë janë organizuar edhe shumë aktivitete të tjera. Vazhdojmë me një kronikë nga Lugina. Kryetarja sapo zgjedhur e komunës së Preshevës Ardita Sinani po kërkon nga Shqipëria dhe Kosova për kushtim më të madh për qytetarët shqiptar në Luginë. Sinani ka kërkuar formimin dhe funksionalizimin e një trupi bashkërendues për Luginën e Preshevës nga dy shtetet shqiptare. Para e komunës së Preshevës Ardita Sinani ka kërkuar nga autoritetet shtetërore të Republikës së Shqipërisë dhe ato të Republikës së Kosovës për kujdese më të madhe për shqiptarët në Preshevë, Medveç dhe Bujanoc. Sinani ka kërkuar formimin dhe funksionalizimin e një trupi bashkërendues për Luginën e Preshevës nga dy shtetet shqiptare, sikur që Serbia tashmë e ka një të tillë për serbët e Kosovës, sidomos tani kur po afrohet faza finale e dialogut Kosovë-Serbi. Qasja e Tiranës dhe Prishtinës të jetë shumë serioze, pavarësisht që ka qenë deri në këtë moment, por tash e tutje duhet të jetë fokusuar dhe të jetë e bashkërenduar kashi pozitës së shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Po ashtu me që Serbia ka një zyrë koordinuese për Preshevë dhe e sidomos për Kosovë, të njëjtën qasje të kenë edhe Tirana dhe Prishtina zyrtare, është jetike për shqiptarët e kësaj treve. Autoritetet kosovare, sipas kryetares së Preshevës Ardita Sinani, për fazën finale të bisedimeve do të duhet të kenë gatishmëri disa skenar të mundshme për një marrëveshje të qëndrueshme, për të cilat do të pajtoheshin edhe shqiptarët e Luginës. Duhet të kemi disa skenare të mundshme. Nëse kërkohet njohje në të drejta, atëherë duhet të kemi të krijohet reciprociteti me zërmët e Kosovës. Nëse është tema e autonomisë territoriale, atëherë duhet edhe ky model të trajtohet. Por nëse diskutohet skenari i korrigjimit kufive, ne jemi të gatshëm të pranojmë si tërsi bashkangjitjen e Luginës së Preshevës dhe gjitha këto skenare duhet patjetër që të jenë në koordinim me përfaqësuesit legjitim të shqiptarë Luginës së Preshevës. Në Preshevë, Bujanoc e Medveç jetojnë rreth 100.000 shqiptarë, të cilët në vazhdimsi kanë bërë përpjekje për realizimin e të drejtave të tyre elementare. Kalaja Ulqini do t'jetë ndalesa e fundit e netëve të klipit shqiptar. Gala mbrëmje e kësaj ngjarje do të mbahet nesër, ndërsa do të transmetohet edhe nga Radio Televizioni i Kosovës. Edicionit 18, netët e klipit shqiptar, pas 8 javësh rrugëtimi, më në fund arriti në destinacionin e fundit, atë të tretin me radhë për të finalizuar në betenat e Kalas së Ulqinit. Tashmë ka filluar një lloj binjakzimi midis ulqinakëve dhe deliartit për të shëndruar natën gala të festivalit klipit në një event përhershëm të këtij qyteti. Dhe çdo vit më tepër që ne vim që realizojmë eventin, po e shohim që kjo gjë është e arritshme, mundet. Edhe pse nga pikpamja politike, burokratike ndrohen kryetar, drejtor etj. Po shohim që të gjithëve po ju pëlqen gradualisht u mësuan që nata gala e klipit të jetë një event shumë i rëndësishëm i qytetit Ulqinit. Festivali këtë vit sjell në gard 42 videoklipe me pjesëmarrjen e krijuesve më të mirë nga të gjitha trevat shqiptare. Janë 42 videoklipe që garojnë për 16 kategori. Ajo që dua të theksoj këtë vit në ndryshim nga viti 2019 është që kualiteti i klipeve është disa herë më i lartë. Ndër të tjera, festa e klipit do të jetë më ndryshe se që jemi mësuar të shohim më parë. Ka dy gjëra rrisi. E para është që tapeti kuq nuk do jetë ai tradicionali, por do jetë gjithë të ftuarit VIP do të vinë me makina të vjetra të epokës, me makina retro. Fal një bashkëpunimi shumë të suksesshëm që Deliarti kishte këtë vit me Drejtorinë e Përgjithshme të Transportit Rrugor në Shqipëri, por edhe me shoqatën e makinave retro në Malzi. Dhe e dyta është që për herë të parë jepet një çmim ekstra nga organizata turistike Ulqinit, që klipi fitues këtë vit do të përfitojë të drejtat plota qendrimi, ushqimi dhe lokacioni në Ulqin për të realizuar klipin e radhës si sponsor nga organizata turistike, që është një gjë shumë interesante sepse në fund fare do nxisë dhjetat
krijues të tjerë për të pasur lokacionet ulqinit për të realizuar klipet e tyre. Finalen gala të kësaj ngjarjeje do të keni mundësi ta ndiqni të dielën më 6 qershor, drejt për drejt nga Radio Televizioni Shqiptar, Radio Televizioni Kosovës dhe Radio Televizioni Shtetror i Maqedonisë së Veriut. Në moshën 74 vjeçare ka ndruar jetë veterani arsimit Hamdi Ferati. Hamdi Ferati të rjetën e tij ja kishte kushtuar arsimit në Luginën e Preshevës. Ai është shquar për aktivist dhe me merita të mëdha në ngritjen e çështjes kombëtare në Luginën e Preshevës. Varrimi i të ndjerit është bërë në vendlindjen e tij në Medveç. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion informativ. Ju faleminderit që na ndoqët. Miru pafshim në edicionin e radhës atë të orës 23.